Me metodat e tyre u munduan të e parandalonin e gërsin e ibrit, por përpjekit e tyre rezultuan të kota. 10 shtëpit në lagjën e komunitetit Rom, Ashkali dhe Egjiptian në Mitrovit të ndërtuara skajlumit ibri, u vërshuan nga të katër anët nga ujra që u grumbulluan si pasojë e rreshjeve të mëdha e të ashpra atmosferike. Kushtet e banimit në shtëpit e tyre ishin të vështira edhe para përmbytjeve, por me gjithat ishin të banueshme. Tani shumica këtyre banorve kanë mbetur pa kulm mbi kokë. Dhe për ta është te të vështirë të mendoj se çka do të sjellë nesërmja, ku edhe këto shtëpi që kishin ishin ndërtuar nga donacione dhe organizata të ndryshme. A mu jetë, a mu ka mërzit, nuk shkot për lu t'ke me të shtot. Nuk shkot me jetima, jam. Me tonat sezat, jam që shpo këshur një fetë. Që ta tishe ka potë dhe që ta mi ka që ujtë. S'po koku mi morë mi vesh mi bo. A fletën ujtë, a rritën ujtë për lu që kemë. A bo që ta të mi pa hongër pa pi. Pesha një dhe vetë këshot që ujtë ka potë shumë. S'ko mujtë sen me prospekt me pështu. Vesh dokumentat i ko marë thminjë dhe jem dolla. Qas që jo konë ujtë shpet, për shumë 7 dakika u mushtu plat ujtë blagja. Do me thënë që kjo u borje mrena, dhomat, koridori, banja, tana cenet mu kanë shkatruje. Vallaj, shka me të folë, katastrofë. One nuk jom kone në shpi, jom kone në gjinit tem, po kur më ka lamru, kur nati, kur jom marrë në shpi, s'kisha shka me pa, katastrofë, kretë, me mobile, me friza, me shka po të adjurë, kretë shka e kom pasi jetën, kretë, jom marrë tash në zero. Valla, për gjithë shka jem lazë, pasha të numin zotë për gjithë shka. Macina lames mu ka prish, frizi që shikon pas, kretu prish, me heje, me pi, me tesha, me vetrina, kret jon fry, ata pak tash kur ti divrit, ata kret kan me ro. Pavarësisht hallit të madh që kanë, për kiksin, ata treguan mirënjohje për komunën e Mitrovicës, e cila atë dit u doli në ndim. Duke u ofruar evakuim nga shtëpit e tyre, tash më të pabanueshme, dhe duke i vendosur në për hotele që vuri në dispozicion komuna për këtë emergjencë natyrore. Po e falenderojna pet qeveris që na kanë qujtë që atje ma kanë sëru shohë që mason të me thonë dhejtë edhe të qikë, të tjera kushtë nuk kam. Momental, unë jëmë qëtu, vetë, të mi një këmë që hotel, të mi jetë janë një për njerë, mirë janë të mi ja, tonat mirë ati kanë. Komuna më ka vizetu, më ka marë, më ka qy hotel, që 4 ditë jemë hotel, na prunë me unger, me pi kretë. Për pati qytetarë që nuk gjetën vend në këto hotele. Këti unë në për hotela, këti kanë qurë, kanë fuqë që s'ka vend, tash të në shkojë dhe familjeve këto s'ka vend, tash në ena të shpia, këtë vlonë shpi, që ashtu të ka qistate, kanë drejtë që i unë, jam të një farë kushia me pova të gjinojë katastrofë, që e kushia për në këqyrë. U kohona, ma s'ka, për mu të thënë, s'ka më thmi, për këptëm pa thmi, pa grusë familje. Por vërshimet nuk ishin problemi vetëm për këtë ditë të vështira për ta. Shumë nga ta kanë rëfyer për kiksin, so përballën edhe me vjedhjet. Madje pati edhe nga ata që pikrisht për këtë fakt nuk pranuan të largoheshin nga shtëpitë tyre, sepse friksohen se u rendit do ju vidhen. Shmino shtëpia vetë motor. Çka po ndodh kur po lini shtëpia vetë? Po in hajnat po vjen po vjen. Vi ditën e këtyre interesona për shtëpisëm, po vjedhin me ka du detën. Edhe për të ta vijë ditën, në këta më shkej në tëtë. Lej? Po, më ka lutë për me shku, po unë si jom shkullu që keme. Pse? Sko mujtë piru, që të fizitër, që të maqitër, po mi morrin, se këtu ko po dhe dhe që ta mi morrë dhe pa kujtëm ka i knina, atë shka me bu një lutë që keme. E në bashkëpunim me komunën, edhe përfaqësues të këtyre komuniteteve, po kujdeseshin për strehimin e banorve dhe shpërndarjen e ndihmave materiale. Përfaqësuesi këtyre komuniteteve, Habib Hajdini, tha se deri më tani janë strehuar 24 familje, ku 3 prej tyre janë strehuar në një shkollë të Tiranë. Për moment i kem 24 familje, cilët janë më shumë, cilët janë prej vëzhgimeve, cilët i ka hi ujë në për shtëpijat e tyre, pra ashtu i kemi da disa familje, një 9 familje kemi qunë hotel, një 3 familje kemi këtu në këtë shkollën, cilët është e jonja, pra edhe tjerë që në përshpijat e familjarve të vete, po shpijat e tyne jonë pa banim, nuk munën me banu halon shpijat tyne.